Concurrenti e spektaklit televiziv Big Brother VIP Kosova 2, Santjana Maloku, ka bërë një deklaratë të fortë për këngëtaren Linda Halimi. Ajo mendon se Linda është lesbike dhe rëfen se këtë gjëja ka treguar vetë Linda. Ajo si fillim ka treguar një rast ku Linda ka mbrojtur komunitetin LGBT, më pas ajo e vazhdon bisedën, duke treguar se vetë Linda në ditët e para të qëndrimit në shtëpi, i ka treguar asaj se ajo ka eksperienca dhe me vajzat, pra është lesbike. Gjatë bisedës së saj, ajo lëtu kuptohë që si pas saj edhe Shqipja është në tjeni të këti fati dhe kërcënon Lindën shpesh herë.